Gjykata e Prishtinës ka shpallur aktgjykimin për ish-ministrin e infrastrukturës Palekaj, këshilltarin e tij politik Esed Berishën, sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Infrastrukturës Nebi Shatrin dhe drejtorin e prokurimit publik Besim Tahiri në lidhje me pagesën prej 53 milion eurove që qeveria e Kosovës i kishte bërë kompanisë Bektelenka për zgjatjen e afatit të përfundimeve të punimeve për autostradën Arbër-Qaferi. Për të marrë detaje nga ky gjykim, do të lidhemi drejt për drejt me gazetarin Emir Abdurrahmani. Atëherë, përshëndetje Emir, nëse po më dëgjon, linja për ty. Përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit. Në pamundësi për shkak të kushteve të seancës nuk mundemi të lidhemi me kamerë, por gjithsesi jam këtu pra në gjykatën themelore në Prishtinë ku sapo është dënuar deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe ish-ministri i Infrastrukturës Palekaj me 3 vite e 8 muaj burgim. Po ashtu bashkë me të është dënuar edhe të akuzuarit tjerë, pra ishte Nebi Shatri, Esed Berisha dhe Besim Tahiri. Se cili do të të dhe Nebi Shatri u dënua me 3 vite e 8 muaj burgim, ndërsa Besim Tahiri dhe Esed Berisha u dënuan me nga 1 vit e 4 muaj. Të njëjtë dhe pra ju është ndaluar edhe ushtrimi i detyrave zyrtare për po aq vite sa kanë edhe dënimin ndërkaq. Në këtë seancë gjyqësore, pra, të katër akuzuarit u dënuan për veprën penale, pra, keq përdorimi i detyrës zyrtare, sipas akuzës se në ndërtimin e autostradës Prishtinë-Hanje-Lezet, pra, autostrada Arbër-Qaferi, kishin dhënë, do të thotë në vlerë prej 53 milion euro, ja kishin dhënë kompanisë, pra, Bektelenka, në të cilën, pra, trupi gjykues ka vendosur dhe ka parë se ka pasur parregullsi. Vetë Palekaj nuk ishte në seancë, i pranishëm ishte vetëm avokati i tij Musa Damati, ndërsa edhe të akuzuarit tjerë për pas Besim Tahirit, edhe dy të tjerë, pra Nebi Shatri dhe Esed Berisha, munguan në këtë seancë, ndërsa tash, për pak, në lidhur me këtë gjykim, do të prononcohet pra për media dhe deklaruar edhe avokati i Palekaj, pra Musa Damati. Ka që kishim pra detajet nga kjo lidhje direkte? Mirë, faleminderit për gjitha informacionet që na sol.